Ju përshëndesim të gjithëve, mirë se vini në Shqipëria Live. Jemi sërish bashkë si çdo ditë në një program kushtuar dhe dedikuar tërësisht ju dhe natyrisht me histori shumë interesante, të cilat do të mund t'i trajtojmë edhe gjatë ditës së sotme. Do ta nisim, por nuk do t'ju them shumë, do ta nisim fakt me një histori gati-gati të pabesueshme që duhet themi i madhe i vogël u çudit në atë trekorrik të vitit largët 1975. Një histori gati e pabesueshme, por për cilën sot disa prej protagonistëve, të cilët ende janë gjallë, natyrisht do të mund të na rrethejnë detaje. Histori e vitit të largët, si thash, 1975, një histori aratisje. Do të ndalemi pak në fakt në të kaluarën gjatë ditës së sotme, do të flasim pak për dosjet e komunizmit. Detaje shumë interesante janë publikuar gjatë ditëve të fundit dhe le të themi që kanë bërbuj në rrjetet sociale. Për brezin e ri, në fakt mund të tingëllojnë disi të parëndësishme se çfarë ndodhte në atë kohë kur përpilohej biografia, qoftë edhe e një personaliteti, edhe një aktori të famshëm. Dikujt sot që është 20 vjeç mund i duket edhe qesharake, por në fakt janë detaje që mund të shënjonin jetën e një aktori, një artisti, apo të një personajë tjetër. Për gjitha këto do diskutim gjatë emisionit. Edhe çmimet e tyre. Edhe çmimet e tyre, madje. Janë shumë interesante, por do t'i flasim gjatë emisionit, nuk dua të zgjatem. Mirë, do të kemi mundësi që për këto 2 orë program ju qëndroni përpara ekranit të Top Channel me Shqipëria Live, megjithatë historia e parë me cilën do të njihemi, duket se kryeson nga Feridon Fezollari, një familje me 16 anëtar, 16 anëtar të cilët marrin përsipër pas shkrimit të një pankarte ku niset shumë bukur, nuk po tradhtoja dheun, por sistemin. Një sfidë e madhe merë përsipër që nëpërmjet një varke të sajuar, të gjithë këta 16 anëtar kërkonin që të shpëtonin nga i sistem. Duhet thënë se në gjithë këtë histori ka disa element që duken rënqethës dhe në fakt janë rënqethës. Një histori e bukur, një histori e cila kupton se deri ku kërkohet liria e një familje, se ku kërkohet liria e individit, deri në momentin sa që mundet edhe nëse ti kapesh të vetë flijohesh në përmjet një materiali tritol 15 kile. Në këtë udhtim dhe në këtë sfid të këtyre familjarve, ne do të kemi mundësi që të njohim historinë nga vetë ata, të cilët kanë qenë dikur të rinj, do ta rrëfejnë, do të marrim emocionet e tyre. Megjithatë, njihemi më parë, mendoj, me një material ku të shohim të gjithë këtë skenë, të shkojmë ndoshta pak edhe ato kohë, se si vetë kjo familje e kryesuar nga Feridon Fezollari, i cili sot nuk jeton, por do të rrëfehet nga vetë antarët e tjerë të familjes. Unë do doja që ti prezentoja edhe ti bashkangjisja në këtë bashkëbisedim, kështu që ftoj në diskutim Bajram Fezollarin nga Pokradesi, do të jemi në një lidhje direkte, ai është djali i Feridon Fezollarit, Beshir Fezollarin, vëllain e Feridon Fezollarit, do të kemi Agronin, djali i Bajramit. Përshëndetje, kënaqësi që ju kemi në Shqipëria Live. Përshëndetje. Kënaqësi, për thënë të vërtetën, ne do donim që sigurisht ju të na rrëfeni të gjithë detajet e historisë, por për të gjithë ne ka qenë një histori rënqethëse. E mbani mend ju trekorrikun e vitit 75, besoj edhe 2 muaj edhe bëhen gati 55 vjet që nga ai moment. Pa, Agroni nuk e mund të mbaj mend, po unë Bajrami dhe Beshiri, po se Agroni ka lindur në Australi, në Melbourne, kështu që sot kjo jeton në Tiranë, po si histori e ka dëgjua shumë herë në familje, që a diskutohet, ku ne takojemi së bashku të gjithë si familje, por unë do të thosha të flasi Beshiri i pari, si pjestari madhi i familjes. 26 vjeç ka qënë Beshiri, apo jo? Po, Beshiri ka qënë 26 vjeç në atë kohë, dhe mban mend shumë mirë historinë e Aratisjes, edhe sa ka vojtur atë kohën atë sistemit, e si familje që i ka qenë e prekur nga sistemi që gjithmonë është goditur familja Fezollari, që është e lënë e pasuar nga gjyshi im, ose nga jati i Beshirit, më këton, që ka qenë një person që ka dhe në kontributin e qëllirimit të Shqipërisë, dhe pasaj mori shpërblimin dhe la tër vojtjet nga mbrapa nga jala familjes. Që aki u aratis në vitin 29, po unë për japë fjallën Beshirit si i madhi i familjes dhe pasaj komunikojmë prapë bashkë. Pa tjetër, Beshir. Përdoni, përshëndetje njerë për programit. Përshëndetja. Dhe përgëzoj juve për këtë programi shumë të mirë organizuar dhe gjithashtu dhe për ju stafin edhe për... Ju falenderojmë,
Ju falenderojmë, Beshir. Në fakt, duam edhe ne t'ju falenderojmë ju që pranuat për ta rrëfyer këtë histori dhe t'i kthehemi pas 45 vjetë, se dua që ta korrigjoj. Shtova 10 vjetë, po ndoshta edhe për shkak të emocionit dhe kënaqësisë për diskutuar këtë histori. 45 vjetë, Beshir, e mban mend, ke qenë 26 vjeç. Çfarë ka ndodhur tre korrikun e 75-s? Në fakt, kjo nuk është histori, kjo është realitet histori. Dhe kur pretendohet të realitet dhe histori janë të dyja në të kundërtën. Të dyja ka një bashkim, në fakt ata që e kanë realizuar ose që e kanë përjetuar atë kohën asaj kohë, që ishte një kohë, nuk mund të thome vështirë, po ishte një katastrofale, nuk vetëm për familjen tonë, po flasë, do shta mbi 50% të popullësisë, dhe fatkesia me madhe ishte kur doli ajo luftë e klasave, a ishte e papranushme. Por fatkeqësisht këtu në Shqipëri ekziston një diçka tjetër. Mua më vjen shumë keq që këta të rinjtë që ekzistojnë sot, që janë të edukuar me shkollë, me njërën tjetër, me profesionet të ndryshme, nuk e kanë idenë. Dhe mua më vjen shumë mirë në rast se ju, stafi juaj, jep disa programet mbi vuajtjen e popullit që ka heqë për një periudhë jashtë kundërshtë gjatë. Dhe një nga këta pjesëtarë ka qenë dhe familja jonë, e sidomos vëllai i madh që ka paguar pothuajse me jetën e tij i zbavitur, i përsekutuar në mënyrë maksimale në për burgjet e Verogjës. I dyti ka qenë po ashtu dhe vëllai i mesëm, edhe një i përsekutuar, se ishin këta ishin më të mëdhej, u shai vogli fare. Nuk e ndjeva aq shumë atë. Por ama ti ke qenë pjesë, ti ke qenë pjesë e planit edhe të skemës për tu arratisur. Ke qenë në djeni të gjithë detaj. Ajo është shkalla e dytë. Nga gjithë këto vuajtjet e kësaj kohe, do më thëtë që vëllai ishte në burg, dhe neve ishim totalisht përsektuar dhe në më shumë të re, të ardhët ishim, po thëse, minimale, dhe u krijua, do më thëtë kushtet asaj natyre që rrugë zgjidhje tjetër nuk ishte përvese alternativa, bëj diçka. Dhe këtë programe kështë edhe vëllai i madhë, me gjithë se e ka pasur që në kohët e herta, ka pasur një mendim që t'i iki me gjithë familjen e tia, o të tërë komplet si neve, po nuk e realizua në ato kora, beri burgun e nimir, kur u lirua, pasaj dyshuan gjerat. Filloj akoma më keqja luftë e klasës që ishtërte, dhe në fakt nëna ka qenë dhe autori personave që ka dashur, se në fakt kemi dashur t'i ikin vetëm nësi tre vëlezër dhe familje fedorit. Por nuk ju lijoj nëna juaj. Por ajo nuk realizua. Dhe më falë zoti Beshir. Nuk në lejoj. Më falë zoti Beshir që për gjithë ata që nuk e njohin pak historinë, të japim edhe disa detaje për atë pjesë të publikut që nuk e njeh historinë. Pse nuk ju lejoj nëna? Sepse babai juaj Hakiu pra ishte arratisur përpara dhe ju nëna ju kishte rritur juve të fëmijëve e vetme. Apo jo, kjo ishte dhe arsyeja. Unë po të sqaroj akoma më qartë se këtë që thua ti. E para. Unë kam dashur të ik me vëllain e mesme. Në përgjallë me notë, kuse vllai i madh ishte programuar me gjithë familjen e tia, unë në familjen të ime të dalinje dhe vllai për të dalinje të familjen e tia. Kuse vllai i madh me gjithë familjen e tia e ishte pregatitur të shkonte nga anë e malit dhe të bëjmë një takim i këto minet në malin e thadë në Galicicë, mbi Peshtanë, që i thonë të fshatit. Mirë po, fatkejsisht, atë dite, ishte diçka e maniqme, o dosha edhe nga zoti e thenë që nuk do realizosha që kishe planifikuar neve, ka vatu në shpion të merja një dy kamardare, në rast e mërgjente, në rast e diçka do të nga uji, për të të frynja ato dhe të shkonim me vëllan e mesë, për të fjallë. Por, në atë moment, nuk u realizua, se ne në më zbuloj me ato një dy plastika që më pa, dhe u bërë shumë problemi madhë, dhe bëllëshu patë të ca argumente me vlajnë e mesër, se u zbulova nga nena edhe nga kunat e madhe. Dhe në atë kohë, nena ka thënë një fjallë shumë në madhe. Në borit të treneve si familje, dhe këto janë në realitete, dhe s'kam për të jaruar dhe ditën e fundit të jetësime, dhe gjoni tha fëmijëta, mos bëni tha atë që bëri tatë tha. Por në të jetë në kohë, në ka pasur djallin e madhë, e ka pasur 8 muajsh në atë kohë. Tha, ti, tha, më drejtoha mua, tha, të njëtën moshë, tha, që ka ikur i tatë, tha, ke qenë ti, tha.
Dhe ti po bëtë njëtën moshta që të të vini gratha në duar të uaja. Dhe fëmijët. Po. Dhe njëtën gjë po bënë tim bas babaj tenë që bëri tha që të latë ty tha në këtë kohë tha. Sigur kthej historia. Dhe ajo ishte një prekse. Dhe, po, ishte një shumë prekse. Dhe njëni bura tha. Ti kim të gjithë. Dhe një diqka kështë ndryshë tha. O të gjithë o asë një. Dhe ashtu ishte në fakt. Organizimi ishte shumë i përshosur. Vlaj madhë bërë të programet e veta, i mesi po ashtu, dhe unë dhe ashtë kontributin të emë. Dhe u realizua në mënyrë top sekrete, nga njërzit më të afrëm, se ti e di që në atë kohë, vetëm spionazhi ishte në mënyrë brutale dhe maksimale, nga kush do qoftë, i matha për i vogël, diçka me elementare, dreqet policit, ekurat dhe falemetoje pa kushte. Beshir, e bukura, po, e bukura gjithashtu e historisë është se ju e keni marrë vendimin për të arratisur edhe ditët që ka qenë vetë Enver Hoxha në Pogrades, apo jo? Dhe fakt edhe nuk e kemi ditë që ka qenë Enver Hoxha, po u morë vesh që ka qenë aji aty, në qaj vite e shdo bearë me pushime në atë Dhe ajo ishte, për te ndoshta ishte një katastrofë se të kujtojnë ato reklamat që këta të rinjtë nuk i din fare që ishin termale të shkruta me to germe me gur, me gërqele që shkojnë për përshëja, lavdi, disë këto budale që ishin këto të komunizme. Ajo ishte një propagandë sklavruse më mirë të thomi dhe ishte një propagandë që mosha tonë nuk ishte choice ose chance këshu. S'kisha mundësi që të bëndet diqka si zdo gja ishte eliminuar që nga fillimi zdo gja. Kurse sot, më dhe vje shumë keq, e thashe që parë, po e përse që gjene, që këta të rinjtë nuk e kanë ide në fare si zdo të thotë kooperativë, zdo të thotë fermë, zdo të thotë komunizëm, zdo të thotë socializëm, dhe zdo të thotë të jesh sklavi i dikujt dhe një grushti personash që dominojnë jo një me 100, po një me miliona, më të thëmi, dhe në ato kura ka qenë njëtë eksistencën. Dhe më vjen shumë mirë që të ketë programet çdo kanal të mos ndruhen nga sistemi i tanishëm, se po ja afrohet aty afërsisht, mos hyjmë në ato temat e kohës së sotme, po po flasë gjithmonë atë kohën e temas ku kam qenë unë djalë i ri ose ushtar, po ishte një sklavërim me sy hapur, dhe ti që ishi një gabimin, do me thënë që ishte një rëngjethës, du të mbëllje gojnë se të priste vetëm një dylekshe. Dhe në fakt... Dhe për zotin e vërtet, nuk e arroj dhe atë një diçka, kur ne komandanti kemi qenë ushtarat jetë të pakten një 200 bura më kembë, dhe vetë komandanti kompanista ka thënë me kërcënim, ju ini degët e pemës që neve do t'i shkullim edhe të rrejnë. Me kuptimi do me thënë që do t'u eliminojmë fizikisht, moralisht, do me thënë të mos ekziston të ratësa tonë që na qonë të armikë. Qarë armiku jam unë? Unë vërtet ikë në Australi, falemderit, australisët me pranojmë, me bërim, me edukojmë, me da sistemin, me da ekonomin, me da gjitha. Unë ardhe gjende, ata që ishë komunistë dje, të tërë kanë ikur, në Amerikë, Gjermanie, Anglie, ku do që nga shumë. A tha nuk janë, nuk ishi radhëtarë, të ishi qatë radhëtarë, të maskuar në maskën e komunizmit, që kishin edhe privilegjet ekonomike, që ishin privilegjet e dominuse për çdo të gjithë të tjerët, dhe neve ishim qasë klevër të tyre që ishim detyruar të nështroshim pa kushte. Dhe në fakt, Beshir, për të ndalur edhe pak tek historia, ne do të ndalemi edhe më vonë, si që tha Eriona, sot do tjetë një program ku do t'i dedikohemi historisë, dhe në fakt nuk është asë hera e parë që e bëjmë Shqipëria Live, po na frymëzoi shumë edhe për faktin sepse për shembull, kemi Bajramin ndërko me mikrofon. Bajram, ishe 16 vjeç, është ndryshe besoj për jetimi një 26 vjeçari dhe është ndryshe për jetimi një 16 vjeçari. E mban mend atë natë? Po, unë mbaj mend shumë gjëra, se 16 vjeç nuk e i vogël. Nuk e i vogël, por besoj asë mjaftushëm i rritur sa... Po, i rritur për ta kuptuar se qa përbet. E vërtet. Unë kështë një frymarje nga imat, sepse babin e shkonjën e vizitonjën në spaq në Burg, dhe kur ka ardhur babin në 71 nga Burgu, zuri një pun në
punim druri këtu në Pogadec. Por ajo gjithmonë tek fëmijët futte një frymarrje për punën e arratisjes. Dhe kur arriti momenti i dur për të arratisur, Fredoni duhet të bente edhe familjen, vlezit e motrën gati për t'ju mbushur mendin dhe atyre. Po. Dhe qëllimin që ju diskutonte me t'jemen, pra me t'pas gjyshen, dhe arriti që ju mbushi mendin edhe nenës të vetë që ata e këshin planifikuar nga vitet 55, 56, për t'u arratisur, që gjyshi ka qenë në Jugoslavi në atë kohë, dhe Fredoni arrestohet në 61-shin, më kupton? Dhe akuzohet për arratisje dhe dënohet për 13 vjet heqje lirie, dënohet me burgë. Edhe falsifikimi. Fredoni bën vetëm 10 vjet e 7 muaj burgë. Dhe ato vitet e tjera i fiton me punë, duke punuar fort e duke bërë planet e ati sistemi të asaj kohë. Dhe a ju mua më kështë futur si frymë, si unë ishe të zemë fëmija më i madhë, nipi i familjes. Nuk e di, më dëgjojnë sot i Bajram? Më kryeso, po të dëgjoj. Okej, doja të ndalë vetëm pak... Pak qaste, dhe për ta përshpejtuar pak tregimin e historisë, që pas dalis nga burgu të Feridonit, pra të babaj tuaj, ishte që të arratisej apo jo. Dhe doja të ndalesh tek një detaj, është e vërtet që ai i ka studiuar për vite me radhë lëvizjet e policisë, autoriteteve kur vinte diktatori në Pogradec, pra i studionte me imtësi këto gjëra. Po, këto gjëra, një njeri që kështë bërë 10 vjetë burgë, normal ishte tjetë gjë nga njerëzit që ishin të lirë në Pogradec. A ju ndryshonte nga çdo person në Pogradec, sepse njerëzit ishin mësuar të shkonin në kooperativ, të shkonin në fermë, të shkonin punim druri, a ju nuk mund të duronte dot më, sepse dhe sistemi asaj kohës do të ta bënte me vete. Nga që ishte një person shumë i zgjuar, shteti shqiptar, sigurimi kërkon të ta bënte elementin e vetë mbas daljes të burgut. Por a ju nuk e pranovi dot. Nuk e pranonte dot që të bështe spion, të fute vetë vetën, si që kështë të dhënë që vojti edhe kolegët e vetë, si që vojti vetë për 10 vjetë. Dhe aju nuk e pranovi këtë gjë, sepse kam dikur edhe unë nga mbrapa babin, kërë e thërisë e sigurimi në përso kakët e Pogradecit, që të bëndë të spion lekun e të gjë. Dhe normalisht në dosjen, që është hapur, dhe unë e kam dosjen, Feridonit të burgut, që si është arrestuar aju, o dhe edhe mbas burgut, edhe dosjen e arratisjes të familjes Fezolari, që kam prezent normalisht në dosjen time, dhe të regon që Fredoni duhet të bënte rreth nja 50 kalzime që të ishte spioni elementi i sigurimit të shtetit të asaj kohë. Dhe refuzoj në fakt... Dhe refuzoj në fakt diri në fund që të bënda. Dhe këta nuk e pranovi dot. Po, sistemi e donë të element, se këj ishte shumë i shkathët, Feridoni, dhe e donë të dhe që të bënte dhe elementin e vetë, po këj nuk arriti do të bënte ajo kohë. Dhe në qësë ajo nuk arratiseshe, dhe të bështë e mendin familjes, në dosjet e që kam unë sot në dorë, 7 pjestarët e familjes Fezolari ishte dita ditës për të arrestuar. Beshe fjalla, për e temin, për Mirvetin, për Beshirin, ndoshta e për Kushen, për Gjyshen, unë ndoshta se dia e kishe moshën ajo për të arrestuar në atë kohë, se ishte vetëm 16 vjeç, por dosja thotë 7 persona Fezolari duhet të shkonin në arrestim. Si ja u prezantoj Feridoni të gjithë skemën e arratisjes? Planin. Planin, pra anien... Po, planin, varka, të zëmë Musha Maja, ishte marrë me ko, skicat ishin bërë të varkës. Kushe kishte bërë skicën, Zoti Bajram? Po, babi e kishte punuar edhe në burkë skicën, pasta ullë edhe me të vlajnë, me e temin, e bën skicën si shdushe bërë, më kupton edhe matjet e varkës që të mërë të 16 persona, zduhet ishte e madhe, me elementë që ne Beshiri... Të qmontushëm, me element të qmontushëm, apo jo? Po, të qmontushëm, e kemi marë në kra, një natë për para, në datën 2, jemi njësur mes natë,
dhe kemi vajtur të zem kodër më kodër, mal më mal që kemi kaluar pjesët e vajtjen e caktuar ku ishte të caktuar. Dhe se cili kishte disa pjesë të varkës, pra nuk i mbajti të gjitha Feridoni, po pjesët të ishte ishte. Jo, si ishte? Po, ne ishim 5 persona ku kemi vajtur atje, dhe kemi shkuar, të zem, data 3 filovi, sepse ishte mes nate, kemi shkuar mbrapa malit, që na ka marrë disa orë udhëtim, kemi ndetur aty, të zem edhe, ku e kemi mbuluar pjesët e varkës, me sa gjethë e kështu të prera, unë e Beshiri, po në shkonin kështu me sy, dhe pëthë njëri do të rikëtu ke varka, dhe që i bie që me varkën rri unë, Beshiri dhe unë, edhe rrim pak aty, të tjerë të ikin, marin që shkojnë më shpi, pregatitin familjet e tyre për të nesme në më darkë, dhe gjatë natës, unë e Beshiri kemi ndetur aty gjithë natën, Beshiri nga ora 5 mëngjesit largohet, ndjek ca njerëz se na erdhen ca njerëz aty afër, po nuk pan gjë, po vetëm erdhen afër, dhe prend gjethë për punë e dhive për të shjerë dhitë baktit e tyre. Në angë gjatë gjithë kohës, besoj, deri në momentin që keni hypur. Unë vetë si Bajram kam ndetur që më datën 2, edhe gjithë ditën e gjithë natën atë natë. U gëdhiva në Jugoslavi me i fjalë. A, vërtet. Mirë, ne do donim që të bënim pjesë të diskutimit edhe Nurije Fezolarin. Ajo është vajza e Feridonit. Po, Nurija është motra ime. Është motra juaj. Nurije, përshëndetje, ju ndodheni në Australi, apo jo? Po. Kënaqësi që na jeni bashkan gjitur. Dhe, zonja Nurije, ka qënë vetëm 12 vjeç atë natë, apo jo? Po, e vërtet. Nurije, duke qënë se jo vetëm 12 vjeç, më e vogla në këtë bashkëbisedim në atë ko, për te agronit që ka lindur atje, por edhe për faktin që ju ishit vajzë, e mbani mund momentin e parë kur keni parë varkën që do të niseshit për në Jugoslavi? Po, e mbani mund shumë mirë, me gjitha të që kam qënë e vogël, po e mbani mund. Varka, ne kemi vajtur në malë, edhe varka ka qënë pjesë, aty e kanë montuar babi edhe gjagjalarët e mi, të gjithë, kemi qënë aty gjithë bashkë, kemi ikur këshu të gjithë, veç e veç, edhe jemi takuar në malë. Zonja Nurije, jam kurioze, si e përjeton një 12 vjeçare arratisjen nga një sistemi atil, dhe më dhënë se ju familjarisht sfiduat diktaturën e hekur të Enver Hoxhës, dhe ajo që keni bërë ju 16 vetat, pra gjithë familja juaj është e jeshtë zakonshme, po si e keni përjetuar, qëfar emocion është mba në mëndë si një 12 vjeçare, në basit sa gjyra dhe nuk i kuptoje? Po, i kuptoje, Afrika ishte shumë e madhe, se ne ishim edhe fmi, edhe ishte një frikë e paruar. Akoma e mbaj mëndë si sot atë liçenin që kemi kaluar, varkën që kemi zbrit poshtë, kur kemi hyrë në liçen, në gjollë, edhe uja në hynë të brënda ke varka, unë e shtrëngoja vëllajnë shumë fort, edhe mbaj mëndë ajo pjesa e varkës maja lëviste shumë, dhe ka qënë një natë shumë e frikshme për ne. Më falë, në histori flitet edhe për një vajzë që qante, mos gabohem atë natë. Po, ajo ka qënë vajza e Beshirit. A, oke, vajza Gjagjaj, dhe më thëmë. Po, vajza e Agjës. Ka qënë një vjeqë, edhe ajo gjithë natën që kemi qënë në gjollë, ajo vetëm ka qarë. Vetëm qarë. Besoj ka qënë fëmija më i vogël. Ishte vla i saj më i vogël, ka qënë 6 muajsh. Pra, një vjeç dhe një 6 muajsh, dy fosh një gati-gati. Po, ishin të gjithë shumë të vegjël. Bajrami edhe unë kam qënë me madhja, tjerët ishin në neve. Gjatë gjithë kohës, Nurije, ke qënë zgjuar gjatë udhëtimit? Zgjuar, po, gjithë kohës zgjuar, edhe vetëm ja bënim o Allah na shpëtov, edhe mendonim se do mbytemi. Ka që një natë shumë e frikshme dhe nuk harrohet. Ju vetëm që nuk e harroni, po në gjithë këtë histori, një gjithë tjetër që nga bëri për shtypje ishte fakti që ju këshit marrë me vete lëndë plasës, edhe unë do doja të diskutoja me vetë Beshirin. Beshir, kush e kishte aprovuar edhe nëna
këtë veprim, pra e kishit diskutuar me njëri tjetrin që nëse do të kapeshit... Do t'i dheshit në erë. Të bëj një korrigjim të vogël unë. Faza që thot që thesh zotria, që tha mbesa ime, ju është në të mirat e ku është dhe pas një jetë akoma më të lumtur. Ju përshëndes. Shëndet mira besa. Ta shte, përsa i përket moshave, Quba ka qenë 18 muajsh, mos i ngatërojmë gjarat, se të lëshikuzë dhe shgojnë edhe së gjaj e manishve, përse djali ka qenë, po, 6 muaj ka qenë. Oke, 6 muaj. Do dhe në Australi. Ta shi përsa i përket, që është të armëve, vlaj madhë ka patur një armë që ne bëne e kalëm babaj në qatit, dhe e shkurtoj atë dhe e beri si shotgun, parë. E dyta ka qenë një granatë engleze dhe vëllai kishte depozituar mjaft dinamit me kapsolet se ka qenë një specialist i përsosur përsa i përket të regjerave dhe ishim të pregatit dhe në atë formën se në rast se zbuloshim dhe unë kisha bërë një stërvitje se vëllai nuk duro dhe do të lashe në gjollë po unë isha i stërvitur në mënyrë të atyllë që po të vinte motor skafi si që kishin ata, si që kishin parashikuar neve, që për i distanceve, bi 20 metro, unë isha i pregatitur të shkojë në ujë, bi 50 metro, se isha dhe i shumiri në atë kohë, kam që dhe notari mërkullushëm, dhe ajo granatë... Do t'ja hidhje atyre? Ta thomë dhe në televizor, ishte e pa evitushme që ata që si që ishin motorskaf, me gjithë motorskaf, por të jetë kohë, dhe ndoshtë dhe neve nuk do të eksistosin, se e thamë dhe qëpar që komunizmi kise kryuar një armatim të asaj natyre së kur do luftot dhe jo me pra, Zoti Beshir me serbet apo me greket po me vërdo e kishit ndarë mëndjen që në qofë se do vinde motorskafi i rojes kufitare nëse që i kështu rojes kufitare ju do luftonit pra do t'hidhnit granatën atyre dhe ndërkohë do hidheshit dhe vet në erë no vet në erë jo, oke unë isha i pregatitur që ta hidhja në erë motorskafit me atë granatën që nga kështë lë babaj dhe në rrasë se ndodhë ajo si që thashe që motorskafit do eliminoshe rëzikoshe me neve por e do bëllim të mundur që vetëm të iknim në rrasë se nga artilleritë që kështë ngritur për kota dhe për këto atë nga kufirit gjitha këto ndoshta dhe i drejtoni me breshërit të madhe ndoshta më të iqim po në të dorzoshe në asë mënyrë dorzim dy rrugë oj gjallë oj lirë rrugë të tretë nuk ishim absolutisht dhe ju ja dollët deri në fund në fakt më bëritët dhe një prej policve apo jo që ju priste që ju rastisët në anën tjetër të kufirit ju kanë dimuar në këtë histori është e vërtet? Kur kemi dalë gjo, do përsa i përket organizit do këthemi prapë mbrapsh përsa e përket organizimit dhe transportit... Vetëm një detaj, ku do doja unë që ta orientonim diskutimin. Përveç këti elementi për të ndarë, do doja të pysja pak dhe agronin se si duket gjithë kjo histori, ësë? A i është... Se ka përjetuar. E ka digjuar këtë histori. Ky element ka qenë, në fakt, unë e di që ka qenë roja i farmës të Shënaunë, për e. Ishte i Zoti Tokës. E të Shënaunë që ishte atje. Dhe këshu ka qeneralitetë dhe neve nuk dinim asë fjallë maqedonishtë. Edhe ishim të shumë të interesuar të mësojnë në i fjallë se ka shumë maqedonë në këtu në Pogradec, po ishte pa mundur që të pysim asë këndë, që të thoshim si i thonë edhe më mëngjesë ose diçka të thjeshtë, se do binim në sy në atë formë për publiku tonë flasë, dhe do beshë një raportim në policitë dhe pse këta interesojnë të mësojnë maqedonishtë. Edhe e kurat, të jedi, se si funksionon. E vërtet. Pra ndaj e këta të rritë nuk din gjaj nga këto sistemet. Por a i ishte personi i vetëm që bëri kontakt me neve dhe neve kishim, do me thënë, tre vëllezër e nëna, kur dole batate dheve ishte dhe festat të dite, ka qënë publiku shumë i math i bëshe feste e Shënaumit, dhe dha me muar pak të një 56 orë në atë lëndinë të atë jashtë të bukur, dhe si përfundim pasaj u detyruam që a i në asodhe një shqiptar që punonte në një hotel aty, ishte ka presma. Dhe me që zinim ma që do njësh komunikim, u thot e tia, thot, ka ndalë që shqiptar, thot, a i habite, thot, s'ka mërqit, thot. Kur erdi a i, rap në muhabet e sidur, a i u habit, thot, se shte mundur, thot. Ore, se shte mundur, ne jemi shqiptar nga Pogradeci dhe kemi ardhë direkt që ande.
dhe është ka qenë burë zotri, nuk e njohë se po ta njohë valaj do të bakshishe dhe kam krye sipër, na ka thënë si burët, dhe gjobni mua, dhe mos e hapëm fjallën fare, kështu si që një familje, të sjellu një fugon atë natë, për sjellën të kufit e greku, që ajo jetonë në atë zonët, dhe mos u dorëzoni të në Jugoslavi, se këta rezik ka një kontratë që të kthejnë. Si përfundi, e vendimi tonë, s'kishe me te, mistras që të në da englesit, nuk e besoni, se ishe mëshuar me këto popullin e këtushëm, do s'ja këna përdo një proqë këna zhje gjikune dhe këthe, dhe u detyruam që tam jo, që ne kemi atë dajën e babajt në orit e shumë i fuqishëm, kemi e baba në Australi, vëllaka që në Burg, rëthanët i kemi shumë pozitive që neve nuk në zhje rëndotë, dhe a shumë dohi. Në të gjithë dëko, a i tha në regu, po e beba shumë, ma i telefon, kushton një telefon, u dhe besë të atë të sajkove federales, përdoj gjysmore ushtriar në rëthoj zonën, i spastroj njerëzit, i bërë gjitha to, dhe ne tre vëlezër, po, normalisht, ne tre vëlezër a futën në izolim. Ndërsa pjesa tjetër e familjes u dërgua në hotel, pra gratë edhe fëmijët. Tërë gratë edhe fëmijët u dërgua në hotelin me të mirur. Zoti Bashir, ju kërkoj shumë dies, natyrisht është histori shumë e bukur, por nuk kemi më mjaftushëm minuta në dispozicion, por doja vetëm pak të ndalesha të Agroni, a i që e ka dëgjuar të rëfyër këtë histori si gjithë neve. Do doja të adia se qëfar mendon a i për gjithë këtë histori, i duke të pabesushme, a është rëndësishme për të, se kjo është një mesazh edhe për gjithë brezin e ri që nuk i njeh fare këtë lloj historisë, domethënë. Por do të pjote vetë ashtë. E të gjoj, besoj. Më gjuar nënë dhe babajnë, gjagjajnë, edhe më duket e pa besushme, këtë që kanë bërë këta në atë vitet shumë të vështirë. Unë vetë kam linë të ndë dhe qa kam parë, se sot kam internetë dhe shikonë në për YouTube në atë sistemin që ka qenë. Dhe unë kam marë 92-shin prejrë të parë. Në Shqipëri kam qenë 3 vjeqë, dhe jam shumë krenar që jam shqiptar dhe kemi ndajt 2 muaj dhe kanë artë më falë, që kemi pak emocione. Ska problem. Në the tëjtën kemi artë pasaj përfundimisht dhe mua më përqenë shumë Shqipëria dhe Australia më përqenë shumë, por unë jam shumë krenar që jam në këtë familje kaq të madhen. Kaq nuk e di çfarë të them. Përveçse e pabesueshme, çfarë të tregon ty kjo gjithë kjo histori? Unë gjithmonë kur flasin i dëgjoj me shumë vëmendje babin sidomos edhe nënën të gjithë, nuk e di se besoj dot dhe varkën e kam parë dhe kur e kam parë varkën kam thënë ju keni hyrë këtu 16 veta edhe më duket varka është në Shkup, e kam parë disa herë. Ekziston akoma? Po, është në Shkup. Po, është në Shkup, në Akademinë e Policisë të Shkupit, në muze. Është e policisë. E është zakonshme. Dhe varka është atje, edhe kërë e kam parë, edhe nuk më besojt me sy të shikosh atë varka. E kuptëm, si ka një 16 veta aty. Dhe jo vetëm, po fakti që ja dollën bitë gjitha, kjo është pak e pabesushme, sepse sidomos në atë kohë që... Unë jam shumë krenare, e kuptëm, që jemi shqiptarë. Agron, kjo është me kryesorja. Dhe për një gjithë tjetër që duhet vlerësuar, është për faktin që ti Shqipen e fletë në mënyrë perfekte, edhe pse ke lindur andej, kjo duhet thënë. Shqipen, ta konjëm më brapës, ta shi Shqipen, kam patu shumë për problem dhe sa kam mësuar, më ka dash 5 vit të benja në qik atë apetaren, sepse shkronjat janë ndryshe, dhe ka qenë qik problem Shqipja. Familia, jo vetëm... Dhe sa kam mësuar. Familia jo vetëm që ka treguar... Babi në Australi gjithmonë nuk dishte anglisht, flisni shqip, ne prapë anglisht këtë ishim ne brezi tonë, sepse ne imi 4 vlezër, është edhe motra në Australi, është ati, edhe ne gjithmonë kemi folë vetëm anglisht, kur vi këte babi, flisni më anglisht, kur vinë të babi, pëp, këtë ishim shqip, po shqip e në këshu, qapa, nuk flisnim në një opo. Me gjitha të, e bukura është që ju e flisni shqipen dhe absolutisht që e vlerësoni të gjithë këtë pjesë. Këna i si, unë dojë të falenderoja... Po, unë jam shumë krenar që i... Po, mbaroja. Kjo është thirrje shumë e bukur që vjen nga vetë nga të rinjtë e familjes tuaj. Po, po.
Ti falenderojmë natyrisht. Ti falenderojmë se kemi më kohë në dispozicion. Ne ju falenderojmë për këtë histori të jashtëzakonshme. Edhe zotin Bajram, edhe shumë faleminderit, faleminderit. Është një histori që duhet lexuar, që duhet përjetuar nëpërmes rrëfimit tuaj, edhe që tregon mbi gjithasë se sa e rëndësishme është liria në fakt për individin apo jo, që ja vlen të rrezikosh edhe jetën. Ju faleminderit shumë. Falinderit zotin Beshir Fezolari, Bajram Fezolari, duhet falenderoj zonjën të cilën e kishim në lidhje nga Australia, Nurie Fezolari, dhe agronin, djalin i cili e kishte dëgjuar të gjithë këtë histori dhe dha edhe emocionet e tij. Mirë, ne do të shkëputemi për pak minuta publicitet, do rikthehemi përsëri, do të mbetemi tek historia, një rrëfim gjithashtu interesant.